I rikthemi bazës ushtarake të NATO-s në Shqipëri në Kuqov, një investim ky unik në Ballkan. Do të bisedojmë me zotin Bardhyl Kolçaku, që është deputeti i Partisë Socialiste, ish shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë. Mirëmbrëma, zoti Kolçaku. Do t'ju pyes si fillimisht do t'ju pyes si politikan, më pas si ushtarak. Cila është sipas jush, merret me mend, por cila është rëndësia e kësaj baze të NATO-s në Shqipëri? Do preferoja të përgjigjesha në fillim si ushtarak, sepse është më lehtë për mua, por po e provoj edhe si politikan. Rëndësia përpos natyrës ushtarake dhe përzgjedhjes nga 125 baza që konkuruan e kësaj baze, unë mendoj që në ratë parë është e rreshton Shqipërinë në vendet më të rëndësishme të rajonit, për vetë rolin, kontributin dhe peshën që ka mbajtur për të gjitha ngjarjet që janë zhvilluar në rajon në këto 3 dekadat e fundit, është vlerësim për stabilitetin politik, qëndrueshmërinë dhe kontributin e Shqipërisë, kontributin politik, kontributin ushtarak, kontributin në të gjitha ato arenat e angazhimit që ka patur alianca në këto 2-3 dekadat e fundit. Dhe unë natyrisht them me krenari që çdo shqiptar duhet të ndihet mirë, duhet të ndihet më i sigurt, duhet të ndihet më i vlerësuar nga aleatët, nga partnerët tanë strategjik, dhe për herë të parë Shqipëria do të ketë gjurmën e saj në hartën e dislokimeve të bazave ushtarake në botë. Kështu që dhe këtu vim te pyetja ime si ushtarak tashmë me provojë. Zoti Kolçaku, përveç se duhet të ndihemi më të sigurt, si shtoni dhe ju, sepse kemi në territorin tonë një bazë të tillë ushtarake moderne të NATO-s, po ndonjë rrezik a ka kjo bazë? A mundet kjo të jetë një lloj objekti, një lloj targeti për të goditur nga një forcë eventuale armike në rast të një konflikti? Natyrisht, çdo lloj kontributi, jo vetëm kontributi me baza siç është kjo që do kemi bazën në NATO-s në Shqipëri, por dhe kontributi me forca, ne kemi patur në vijën e parë të aleancës në Afganistan, në Irak, kemi aktualisht kontingjentet tona të arrestuara në krah të aleancës në kufirin lindor, këtu kanë parasysh në Letoni, kanë parasysh në Rumani, Bullgari dhe vende tjera me rrezikshmëri. Pra ne jemi të ekspozuar ndaj kërcënimeve dhe rrezikeve, sepse kryejmë angazhimet tona, ne nuk fshihemi, nuk i largohemi apo nuk i rrekemi këtyre kërcënimeve. E kemi provuar, e kemi treguar. Shqipëria është partner serioz, është partner që nuk friksohet nga kërcënimet. Unë e di që do të ketë një vlerë të shtuar të sigurisë për bazën e NATO-s në Kuqov, ashtu si që ka pasur dhe gjatë këtyre 2 vjetëve, 3 vjetëve që ka vazhduar investimi. Strukturat e sigurisë të inteligencës kombëtare në bashkëpunim me partnerët kanë parandaluar dhe tentativa që ka pasur nga shërbimet e spionazhit dhe të sabotazhit të vendeve që kanë kërkojnë që Shqipëria të jetë një vend i rrezikuar, por ja kemi dhënë, i kemi shmangur ato dhe përfitimet nga kjo bazë, shtimi i koeficientit sigurisë ja kalon çdo lloj rreziku që mund të ketë, që çdo sipërmarrje ka në rreziqet e veta. Kështu që zoti Kolçaku, po, duhet të ndihet normalisht më i sigurt. Po kujtoj së bashku me ju që kjo është një bazë ushtarake që është ndërtuar në arkun kohor të 2 viteve, pothuaj eksaktësisht. Alianca ka investuar rreth 50 milion euro, rreth 5 milion të tjera janë nga shteti shqiptar për logjistikën përreth bazës. Ju supozoj që keni informacion se në përurimin e saj që do të jetë mbas 3-4 ditësh, datën 4 mars, si parashikohet të jetë ky përurim dhe cila parashikohet të jetë pjesëmarrja e personaliteteve, po mendoj? Do të jetë një ceremoni madhështore që e meriton inaugurimi i kësaj baze. Do ketë autoritete më të larta shqiptare dhe nga aleanca, do të ketë edhe demonstrime në ajër me çifte avionësh, do të ulen edhe në pistën e re, do jenë avion luftarak, do të ketë edhe elemente të tjerë
toksor dhe ajror. Do të jetë një, do ja lem datës 4 për mos të dekonspiruat gjitha surprizat e kësaj ceremonie, por jam i sigurt që do jetë një ceremonie denj për një bazë, si që është baza taktike, po baza e parë luftarake ajrore në rajonin e Ballkanit. Kështu që faleminderit zotin Kolçaku, Barvin Kolçaku, interviste drejt për drejt, deputet i Partisë Socialiste, ne do të ecim tej.